Policia e Maqedonisë ka liruar sot në mëngjes njëri nga vëllezrit Recepi që mbrëm u arrestua gjatë një aksioni në Kumanov. Lajmi është konfirmuar nga familjarët e tij. Para pak çasti lirohet Shefki Recepi, invalid i luftës 2001 arrestuar nga aksioni policor i mbrëmshëm në Kumanov. Lusim Zotin që edhe Recep Recepi, Çiçavica, edhe ai invalid dhe veterani i tri luftrave të lirohet sa më shpejt. Falemderojmë gjithë shokët dhe popullatën që janë duke na përkrahur në këtë situatë. Me respekt familja Recepi, ka konfirmuar Xhemal Recepi, i njohur si komandant Shqiponja. Aksioni policor për kapjen e tyre u arrestua në lagje në Kumanov, ku po jeton dhe kjo familje dhe njësitë speciale ndërhyjnë përmes një operacioni të organizuar duke shqetësuar dhe tronditet familja dhe fëmijët. Bëhet fjalë për vëllezrit Recepi, njëri prej tyre gjithësisht Recep Recepi është veterani tri luftrave të saj, UÇPMB-s, Ushtri Shërimtare të Kosovës, si dhe Ushtri Shërimtare Kombëtare.